Këtë vit të ri shkollor, Tiranës ju shtuam vetëm 2 shkolla të reja dhe jo 10 siç deklaroi kryetari i Bashkisë së Tiranës Erion Veliaj. Këtë e konfirmuan zyrtarisht për faktoje Ministria e Arsimit dhe vetë Bashkia e Tiranës. Verifikimi i faktojes tregon se si deklaratat për shkollat e reja dhe dhënien fund të mësimit me turne përdoren për qëllime propagandistike. Në muajin gusht të këtij viti, kryebashkiaku i Tiranës Erion Veliaj deklaroi se Tiranës i shtohen 10 shkolla të reja për vitin shkollor 2023-2024. Edhe një javë para nisjes së vitit të ri shkollor, Veliaj foli sërish për këtë paketë të re objektesh arsimore. Kjo deklaratë u përsëri ditën e parë të nisjes së vitit shkollor nga Veliaj gjatë përurimit të shkollës nënvjeçare Lek Gjiknuri. Këtë herë hapen 10 shkolla të reja, edhe semestrin e dytë do të hapen edhe 10 të tjera. Pastaj do t'i themi lam të mirë mësimit me 2 turne të Tiranës, theksoi Veliaj më 13 shtator. Por sa shkolla të reja ju shtuan Tiranës gjatë vitit shkollor 2023-2024 dhe cilat janë ato? Faktoje ju drejtua me një kërkesë për informacion Ministrisë së Arsimit e Sportit dhe Bashkisë së Tiranës. Në përgjigjen zyrtare për faktoje mas bën të ditur se gjatë këtij viti ka përfunduar vetëm ndërtimi i shkollës Lek Gjiknuri. Ndërsa Bashkia e Tiranës thekson se janë 4 shkolla të reja të ndërtuara gjatë këtij viti dhe deri më tani vetëm njëra prej tyre ka hapur dyert për të pritur nxënësit.